Do të vazhdojmë shëshrojmë me emisionin Mjeku në studio. Me artin e vjeshtës të gjithë e dim se mund të përballemi edhe me gripin. Mund bllokuara, alergji, temperatura, kollë, gjitha këto janë kohë gjatë cikletshme. Gjithsesi se do të kalojnë, por për të përshpejtuar procesin me siguri se na duhet ndihma dhe rekomandimet e stafit profesional mjekësor, të cilët do të na ndihmonin të kalojmë sa më shpejt këtë virus apo këtë grip. Për të diskutuar më në detaj rreth viruseve sezonale, gripit sezonal, në studio kam ftuar pediatrin Nejmetin Osmani. Doktor, mirë mëngjes dhe mirë se në studion tonë. Ta shveç kemi hyrë në sezonin kur atakohemi të mdhehet vegjel me viruse, me gripe. A mund të flasim pak për këtë sezon edhe viruset e cilët mund të atakohemi? Po, ose kemë përditshmërie, kemë gati. Kështë që, po. Këto smundje sezonale përgjithësi do një kategorie virusve që me gjithëse ato stereotipet e tyre që i kanë, që të lajmëruan në njërë sezonale. Ka virus që lajmëruan ma shumë verës, disa janë në vjesht, disa janë dimrit, kurse disa në pranverë. Në vazhësisht prej kushteve që aty në ju përshtatën, ata dhe shumohën. Disa janë ma virulent, dhe më thonë janë matë këqe që shumë e thonë, kurse disa janë matë butë. Kështu që kisha dashvesh me i përmend, bezom, kemi një ndo rotavirus edhe enterovirus kanë qenë verës, kanë shkaktu barkëcitje. Kena pas një muje gjysh, mjaftë. Kemi tashti në vjesht, bezom, tashti në vjesht i kemi dhe pranverë, kemi qito rinovirusit edhe këta reovirusit, koronavirusit, kurse në dimrit edhe gjep, në fillim dimrit, në vjesht, në vëndshme fillim dimrit, edhe gjatë dimrit kemi që të para influencen, virusin influences dhe virusin sinicial. Kurse gjatë, kena dhe virus që lajmëron gjatë tërvitit, maral, po, gjatë tërvitit, i që të janë atë dënovirusit, dreovirusit, rotavirusit e tjerë. Po, thëmë të drejten, ky vetë mduket se ka shku gjatë gjithkohës me viruse, po njësa prej vetë se... Po, gjatë verës kemi po, se të thashë barkëqitit që to korop, që edhe erdhen, edhe nga jashtë që erdhen, u përzi, dhe më honë, këto serotipit e këti në viruseve dhe një muje gjithë e konë shumë problem ka pasë, edhe spitalet i konë plot, edhe një privat, po edhe spitalet plot kanë qenë. Ta është i ka njësë me ardhjën e shtatorit, njerëzit, dhe më honë, fmit përshkojnë në përshkolla, një muje gjithë nuk janë taku ata, ta është janë dru, pezom ndrojnë, se i ndrojnë paralelet shkollat, përshkojnë zi bazë vendeve, po bon, të është shoshni të reja, që shme thonë ata, në me një klasë, plus të një nuk janë klasët, nuk i plecojnë ato standardet së kur jashtë, normal, së pretendoj me i plecu, në është ta kretë bashkë, nuk i ka ma shumë zonë sa se sa që duhet, edhe aty shumohon që ta virus, mjaftë shumohon, shumohon, edhe shkaktojnë, në bëhon, infekcione virale, të është qëto virus sezonal, do më honë janë një pjesë e virusve janë ma pak, do më honë jesi ma të butë, kurse disa janë, përzom, këj virus i gripit është ma i rande, kështu. Me qëfar simptoma mund për cilën të viruset të cilat veç mund në atakojnë gjatë vjeshtës? Do është me bo një dalim me situjnë virusaf ma të butë që janë, me di që ke ftofja që i thojmë na, o ftofë. Përzom, e zakon e shgatë një derin tre ditë, nësë është virus i pak ma virulent, më të zotë 4-6 ditë, paj, nuk jep pasuja, dhe më s'ka komplikimet më vëndshme. Ato e shkojmë me një rrjedhje hunës, pak hunë të mbyllona, dhimje fytit pak ka, e kalon me vitamina, pak qëta paraceta, ose brufena dhe kalot leta jo. Kurse këta viruset e tjerë, sidomos kë virusi i influencës me tri serotipet që janë, ata, do më thonaj, shkakton bëndë shumë probleme, sidomos të fmit që janë me bronhit obstruktive, po edhe të pleqet që janë me smundje kronike, edhe të zemrës edhe të mushnivet, ata kanë shumë probleme. Përëndaj, nëse nuk është shërimi adekuat, dhe nuk fillon shërimi me kohë, të ta pritën shumë probleme, shumë probleme. Që duhet kemi parasur, dhe më thonë, ti të nuhasi më heret e simptomet cilat janë të këto, përzom të gripi. Ato është ka të shtitje, kolë të thatë, ka dhimbje të njëve, të muskëve, ka temperaturat larta, sytë,
domthon i ka të skuqën dhe të përlotur. Domthon është një gjendje mjaft e rëndë. Okej. Jemi duke biseduar pra për gripën sezonale me neve në studio është pediatri Nejmedin Osmani, i cili po na jap detaje dhe informacione edhe njëkohësisht po na njofton në lidhje me simptomat të cilat mund t'i hasim tek paraqitja e këtyre virusëve sezonal. Edhe ju mund t'jeni pjesë e këtij emisioni, mund t'na lajmëroni përmes numrave të telefonit, njëkohësisht këtë bisedë mund të ndiqni live edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook, programi i mëngjesit për ditën mbar. Nëse kemi ndonjë telefonues do t'inkuadrojmë, alo? Alo, mirë mëngjesi? E kemi ndikënd apo jo? Okej, okay, atëherë, ishim duke folur për simptomat. Po, përfunduam këtë, do të kalojmë tek terapia te këta lëmë për e thonë terapinë të këto infekcionet më të rënda, thonë të virusi i gripit, tash që është bidësht koha dhe me i marën këto, ja kanë fillu me i marë vakcinat kundër gripit, sidomos pleqet dhe tatë që janë të smut prej smundjev të ndryshme, tash të mos të i përmendim, gjitha me rëndë, por... A mund të këtë efekte ansore vakcina e cila merët kundër gripit, edhe në qofë se po në cilat raste? A mund të shpjegojnë pakës dokon? Nuk përveç reakcionit alergjik që mundët me konë shumë i rallë, nuk konë diçka kështu 8 gratë, 7 zona, përzëm nuk është mirë me e morë, por ajo ma shumë vlenë për pleqë, dhe më thonë, për pleqë vlenë ma shumë, edhe vlenë për të fmitë, të rritë, dhe më thonë që janë, që kanë probleme tjera, përzëm, ka smundje kronike, ka përzëm diabetin, ka që do karcinomat e qitosenet. Do të kemë parasur, dhe më pas, ata do të me marë, se ata janë të likshtë, ata marën terapi, ata janë me imunitet dobet, ata pa tjetër, do të me marë vakcinat. A është koha e përshtatëshme të ashtë mirën vakcinat? Tashtë, po, tashtë të e marë veç janë. Ok, falimin dhere shumë vëridhe. Të e marë janë. Por, tashtë, do të, që të vitamina C, B komplekse, paraceta, plus pa tjetër të mjeku më për cilë, sidomos këta që janë me smundje obstruktive, këta me smundje të zemrës, që kanë qitostenda, qitosene, do të me pasë shumë kujdes, ajo është smundje shumë e rëndë, duhon, kur ta rogë që ashtu me atë, kur e ka fazën, prodromole, ajtë, fizëllësore, ajtë, i këput, edhe nërë po flasëm edhe me i rastëve që na vinë, të e kënjeta është e halas kena pasë gripë, nuk kena pasë gripë, smundje e gripi që për që në nënkuptojnë të përnë që i virus influensës, por i presim. Okej, cilët janë hapat cilët duhet në ndjekim për të parandaluar të loj gripi, doktor? Qëfa rekomendoni ju? Por vizitat e regullta, edukimi i populatës në nënkuptojnë, do përnë, prej ambientit ku jetojnë, dhe më thonë, mësme najtë në ambientet të mbyllura me shumë njerës, mësme në shkolla me pas kushtet, në qerë dhe me pas kushtet për fmi standardet si lypen për ata të që banojnë, se banojnë ata të tërditën, në qerë dhe për asaj vakcinimi, edukimi për vakcinim, me gjithë e të rarë nuk është keqën për gjithësi, por do të me pas kujdes tash më ranë në vend edhe vakcinat që po vinë. Vakcinat që po vinë, bartja e ty në më kone sigurët shumë. Nëse pas edhe pe kujt pe i marën vakcinat. Shumë është më rëndësi. Të kontrolon. Shumë më rëndësi. Gjithësi, unësaj për këtë ambientit ku duhet qëndrojmë, do të ndalim edhe për pak minuta me që është një me interes për neve të njoftojme me këtë gjë. Mirë po japim hapsire një telefonuesi cilin e kemi në linë dhe do t'in kuadrojme njëherë. Alo, mirë më nëgjesi, apo është shkëputër. Po tani, e kemi edhe po e presim. Na vjen keq në qofë si ju bjetë pres një pakës më gjatë, po nuk po arim të ndërprim do të përgjigjen e doktorit. Alo, mirë mëngjesi. Alo? Po, po në ndisht një drejtë për drejtë edhe në faqën tonë zyrtare në Facebook, tek programi i mëngjesit për ditën mbar, gjithë ju që dëshironi të dini më tepër për viruset sezonale. Mund t'i nkuadroni për mes linjave telefonike dhe mund t'merë një përgjigje nga mjeku që kemi në studio, është me neve pediatri Nejmedin Osmani. Inkuadrojmë telefonuosin e radhës. Alo, mirë mëngjesi. Zonjë, keni ndur një pyetje me siguri? Po, një pyetje për doktorin. Po? Kam dhe fëmi, njëni ka 2 vjetë, njëni 4 vjetë, me thonë temperatura nuk i zbiset nërë të 9.9.
edhe ka kovritje shumë me këtë gaz, syti ka shumë skuqën, po vaksinat i ka marrë rëgëdhesh, që shukon, në në që i ka pas kohë mi marrë i ka marrë vaksinat e dëtë. I këmë që dhe mjeku ju ka marrë terapie, krejt, po hisë sështë ka ju ka gjanë heqë, asë me nekësion e asë heqë heqë. Okay. Na sot e patëm tim këtë pjesën e infekcioneve virale. Por, me nuk do shta me hinë infekcionet bakteriale, se nga një shumë shpesh, tek ne sidomos, infekcionet fillon me një infekcion viral, një kolitje, e thot, shkojnë hunë të sen, pyr po, din edhe me u kompliku për shkak që thash ambjente që ku jetojmë na. Edhe zakonisht i në gjithën, sidomos në qëtë periodë, dhimjet, do më fillimin e vjeshtë edhe fillimin e dhimrit, janë nisin qëto infekcionet bakteriale si streptokoku, stafilokoku, ku të janë nisin qëto qerë dhe të shkollat, të sënë, edhe pneumokoku, besa. Edhe din ata tani mu bashkan gjitë në qatë infekcion viral, edhe me shkaktu pneumoni, ndezjet mushnive, ndezjet fytit, në mënë ato bëjegi të randa mujnë me shkaktu, se virusi e dopsën imunitetin, këta tani e gjojnë hazër. Kështu. Edhe me thonë kështu, Allah, gatshëm. Kështu që, për rastin konkret, unë e kisha preferu me shku të qaj mjek, masë aje ka po për hertë parë, me shku të aj mjek, edhe me këshyraj ku mua problemi. Do me thonë, duni me shku për gjdo dit me e mërzit mjekun. Për dit me e shku, me e quf mjen, edhe me thonë, nuk është ma mirë, nuk është ma mirë, deri sa të bënë zhidje vetaj, ose të bënë zhidje, ose që të dërgonë më larkë. Mërë, ajdu të me bënë zhidje, jo, kini me kryet e tyrat e juve, aj shka ju jepë. Kose doktore du të me kryet pjesën e vetë, unë e qashtu pënoj. Po, inkuadrojmë qëtë në telefonuas, alo? Ale. Mirë më në gjesi. E kom një djorë 24 vjetë. Po? E kur s'ka morë vakcin, asë lindje, asë kur të më shkuë, asë kur s'ka morë, shka me bënë të tjidi. A i karo në i gripa jo? Babaj, ju e jë rralë nëjherë. Rralë nëjherë, i pa vaksinun. A i ka posë fatë që si ka o kur gjonë dheri tashtë, por unë ju kisha preferu nëse është tashtë i shëndosh, më janë izdo vakcina me e marë, bile që të të gripit me e marë, që është shumë i rëndë, edhe vakcina tjera e pastaj me rëndë me a fillon. Rëmë për në ka kry? E po, që ato të fërruzit më sta merë, që ka kry më sta merë, vetëm që si ka kry. Që si ka përfundu, pas ka imunitet fort, fatë mirësisht. Po, zoj falim derit shumë, inkuadrojmë tjetërin telefonus në qovë se e kemi, alo? Okej. Doktor, e përmendëm hapsirat e cilat nuk janë as pak adapte, sidomos për fëmijët cilat janë në qerdhe apo në shkolla. Çfarë virusesh mund të shpërndahen në të tilla hapsira dhe ç'i rekomandoni ju, meqë nuk është një problem i vogël, por është një problem do ta quaja kogja i madhë, se më duket se standardit asë një prej pyre institucioneve nuk i përfilin. Ndo është të ashtë të mërën men, kur të përshypitin, kur kam qenë në Zagreb, në specializim, u kohë një farë profesor Shfeli, në mërë atë i ka pas dikon 520 fote, faqe një liber që ka pas shkruaj, si shë në zonë si shë kushtet, shfarë ambientin do të me pas në zonë si në shkollë. Do më duke unis prej hapsirës, duke unis prej karigave, prej tavolinë, si duhet më konë kariga, si duhet taj më ullë, librat, që duhet më ngarku, sa si për faqe duhet për një fmi. Për mua atër ishte, këtë 83 që ka qenë atër, kështë ka mendu për këto shkolla, se kërë e mora librën, për lezoj një pjesë, më erdhë shumë interesant. Njerëzit i ka dhonë maheret, shumë se ne i ka dhonë në rëndësi kësoj pure. Shumë është me rëndësi, si ullit, sa mundet a i menajte, si ullit, se është kariga. Pastaj hapsira, sa fmi, dhe më nërja, dukur në përshuike në 15 metra kub për një person, për një fmi, ose për një nëzëns. Edhe, tashti, këto të na, këto kushte standard, une shka kumpo, nuk i plesojnë, në shtakodin kënë, une nuk kumpo, në shtakodin. Viruset të se në barën edhe të kantartë i familjes. Tashti, atë bëhën të konglomerat, përzijin viruset të ndryshëm, bëhën si poli një krube, shumë dhe më përzijin ata, edhe tashti, i bartin ata në shpi, ata i bim pe i shpis prap, kështu edhe tashti të përzijit edhe non-stop ka të smut, non-stop ka të, plus piqojnë fmit, une tashti përvojës, i qojnë fmit në qerdet të smut. Ajë, tani ismunë dhe të tjërë. Okej,
akoma kemi shumë me folë për këtë, për të, në këtë drejtim, por i presim dy telefonuese të rarës, që mos t'i lëmë e prit për shkak. Po, po përgatit shka studime, shka kanë bërë njerëzit, po, po së është në asit. Alo, mirë mëngjesim. Nësë s'ko. Keni ndonjë pyetje, zonjë? Po, kam një pyetje për doktore. Po, vetëm urlanim. Jam një qëtë gjithara, mo nën stop smuna, se jo si në vend dikuna, mo si trupi i dole nën stop. Më dhavi njëje të sana, a mo ma që me lodhë, në jam nën stop, a imunitet. E do të me pyetë doktore, a kisha mujtë me marrë në i vaksin kone për imunitet ose diçka. Ok, plogështi? Po, po, jo, do të mjeku me shku, se me konë kështë shëndet e shmonë vakcina. Vakcina është imunitet fitojnë për një lojtë vakcinës. Përdojmë që ta shka jepin, ta shte është për 5 virus i për një herë, në më në embronë për që ta 5, mëse embronë vetëm rinovirusët i kanë dikon bi 100 serotipin, në në lojet vetat. Bini qenë, të mund shko mundësi, atë më kryu për kretë imunit. Gjithësëse duhet në nështrot kontrolave dhe kontrolave, vizitave miksore. Kontrolave, të regull të edhe me i morë që të vaksinat tash që është kjo vaksina, kjo mbron për që të një pensve që jënë më të fortat, po nuk mundet me mbru për, s'ka imunitet kështu të përgjithë që me e morë, shka flite që desen, po ushimi regull me kush ka standart, normal, ushim të regull të ushim të korelu, me ditë se qka duhet me hongër. Okej, tjetërën telefonus dhe më kadrojmë, alo? Alo, mirë mëngjesi? E kemi në linja, po, kaloj. Po, doktor, folim pak më herët se hapsirat e mbylluna, një numër i madh i fëmijëve brenda në hapsira shkakton probleme të shumta. Rekomandohet që secili institucion parashkollor, shkollor të ketë mjekun e vet dhe të bëjë vizita sistematike për fëmijë, gjë që në praktik shumë pak ndoshta po ka diçka në Prishtinë kanë bën, diçka po bëjnë do vizita, po shoh se po bëjnë diku vizita, kanë të shkolla, kanë edhe mjek, por gjithsesi, gjithsesi. Tash te na ndodh për zonë fëmia shkon klasën e 7, e nësë diktot që nuk ka po mirë, ka pas probleme me të po. A në vendet e civilizume, do më thonë, kur shkon vitin e parë, që shkon ose në qera, kur shkon, ata vizitohen prej mjek, prej fytit, prej specialistit fytit, prej oftalmologut, prej pediatrit, do më thonë, edhe stomatologut, do më thonë, bëjnë një vizit për gjithë me bëjnë, ata tani më startojnë. I kanë tani vizitet e regullat që do 4 vjetë, i këshyrim, ama, pa tjetër, kur të në fillën, bile vitin e partë shkollës, kur të në. Pa tjetër, është edhe me legjë, është edhe këtu të këni, pa nuk i bojnë. Po, nuk i realizonë. Alo, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Po, në të gjoni? Po, shëndetje për doktorin. Po? A po një pytje? Pa tjetër, veç që në jetë inkuadruar tashmë dhe... Po, jem në moshën 56 vjetë e ore, dhe shtë të pysë doktorin, vaksimin i mim, ko fillu para 4 vite me moshë. A duhet të me marë zdo një vetë, apo zdo 6 mujë, për shemë? Smundje kronike nuk kam, po i marë zdo që 4 vite. Gjdo vetë. Gjdo vetë. Gjdo vetë. Gjdo vetë. Gjdo vetë, a zdo 6? Gjdo vetë, gjdo vetë, në që në tëtorë, që shtu në tëtorë. Po, në tëtorë. Po, oke. Falim derit shumë, që ose kemi tjetërin do t'in kuadrojnë. Se e doshta më përgjeti tashnë që të ma se pyti, a zdo shumë. Se do bësh në basë studimeve, dukon një 4 mujë, kështa ka përcen smundjen e gripit, do më thonë dukon një 4 mujë antikorpe, do më thonë që ata që organizmë që i kryon mbrojtësi tonë, ushtarë tonë, ata pas kanë që endë kanë solid, që ato 4 mujët. Kurse në basë 4 mujëve, do më thonë, vjen të jura që ajo sasi antikorpe, kështu në basë një viti nuk është gjithë, do më thonë dukon nga të një vetë mbrojtë. Edhe për që ta edhe kanë lënë mëtë në gjithë vitë me e marë vakcinën. Kurse të këto infekcionet tjera që i kemi pezon shtep të koke, nuk kriot imunitet ndaj t'yune, kështu që ata gjithë bëllje përketësot dhe në gjithë po, ata të ta dhe gjithë me nejtë gati, mos, nëse s'mosh, dhe shka të rritet të rritet. Inkuadrojmë tjetërin telefonuës, alo, mirë mëngjesi. Alo? Alo? Mirë mëngjesi, zonjë? Keni ndo një pyetje për temën që po flasim, po diskutojmë për gripe sezonale. Si duke të është shkëputur linja, ju presim akoma dhe për disa minuta të hera do t'jemi bashkë po flasim për gripin sezonal, tipet e gripeve sezonale, simptomat që mund përcilën dhe që rëndësi ka të zgjedhim dhe ambientin ku jetojmë dhe si cilëm i në raport me personat e cilët veç që janë me viruse. Alo, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Cila është pyetja juaj? Pa tjetër? Unë jam me shenu, unë shumë u kam zanë,
Që 4 vjetë i kam kështë, për i të atë i të vodën. Që 4 vite me hundë të blokuara. Po, do të me shku... A minimum për sjena, qëka? Si që ka rjo është pjesë, është e këtyne orëllë specialiste. Specialistave të hundës, ka specialistë veç për hundë që mirën në klinik, edhe aty do të me siguri ka një zinozit, në e thojmë, kronik, edhe do të me shku atje, të në ta vendosin, një rëndgen do të me bo, me shku të mjeku njerë që aty ku keni ma tafërt, me bo një rëndgen, analizat përgjithshme, edhe aju qënë të ajë specialisti që me shku... Una. Me rejkon, me stacione, se gjithë ka të mujë vinë, edhe këtë më vinë, kam ciklesi t'yne. Në stacionet? Po. Mirë po është... Jo, është kjo pune këtyne gjinekologëve. Po. Do të pa tjetër, do është mishku të gjinekologë, se ka mundet me pasë, nëjtë a gjithë përshka kjo të tumorët, e se mundet... Nuk bënë kështë të është mishku pa tjetër të gjinekologu, se nëse ke, dhe më thonë, në gjakderdje, ajo është alarmante, dhe më thonë, për tyje, du është qëtësuse dhe du është me shku të gjithë që është të mjeku gjinekologu, ose gjinekologja, edhe me e kry. Virus nuk është. Një kontrolë atjeshtë, virus nuk është. Këto të është në dileme, nuk është virus. Jonë profilme të caktuara në mjekësi, të cilat mund të referohane, pa të sore lëmë për hunde dhe gjinekologën për problemin tjetërve cilat ju falet. Por gjithës e si serioz dhe kja kësaj. Po, por shkojmë me një blok të shkurë të marketingu dhe këthejemi pas pak, po flasim për gripin sezonal. Për gripet sezonale, cilat mund të në atakojnë që ati sezoni që kemi hyrë, ku e dim se vjeshtë a dimri janë ato stinë të cilat më tepër mund të prekemi nga të tila viruse, edhe marja e këshilave dhe rekomandime nga stafi mjekësor profesional do të nëndimon të në këtë drejtim. Në meneve në studio është pediatri Nezhmedin Osmani, me cilin po e bisedojmë këtë tim. Folëm, doktor, sa i përket ambientit të qerdeve të cilat nuk janë as pak adapt ambientit në shkollave. Mirë po, me gjithë se ne nuk mund të ndrojmë situatën nga këtu ku jemi tash, me rëndësi është që të informohen edhe antarët i familjes prindrit në këtë drejtim. Qëfar e rekomandonin vetëm në qoftë se fëmijët e tyre qëndrojnë në të tila ambiente dhe kam probleme sa i përket virusve? Por, së pari do të mjekën ordinus që e kanë, ose nëse ka qerde, ose të shkollat që kanë edhe parashkollore që kanë kategorit e fëmijët parashkollore do me i vizitu mjeku një vizit e mjekut me qenë edhe me identifiku do me që të bronhitit obstruktive që të dikur ndaj fëmi që janë pak ma të dobet në shëndet e dyta është që prindet me shku kujqojnë edhe në qerdet private, po edhe në qësënore, me që u me shqiu sa është hapsina ku do të refmi u tyne. Pastaj, ushqimi, mështë të përzin e ta fëmit, lukë të ushqimet e përzin, fëmit me mërë njën e mërë tjetë përzin, atë i bërë të një fëzion. Po, e thamë se këto gjana në shtashtë fështirë të ndërhyjnë edhe prendri. I kanë ata. I kanë atë në caktumat, nga një është më në dhomë. Po, po në shpe, qëfar duhet dhe ku? Në shpe. Ta është e potat e ato, përshkak se fëmijë, ta është ato jërë nësaj përket në qedhe, kurse edhe numre i tyne. Kurse në shpe, nonat, do më thonda se prendet, nuk do të fëmijën e smut me e qunë në qedhe, sepse i smut në edhe të tjerët. Ato e dinë, të gjithë e dinë, edhe këta të qedhes, edhe prendet e dinë ato, besej që e dinë. Por, është shumë kjetë se shumë prendë, janë të dytë në punë. Dëtyrohën, sulë s'kanë kujlonë, e shumë. Ta shumë nuk di se qështë do të mujnë me bo një zidhja ata në qerë dhe për këta, për këto roste, por i kuptoj edhe këta që janë qatë pozitë se s'kanë kujlonë fëmitë. Vërtejtë s'kanë se di kemë në pasienta, por do të me bo ata një zidhje, mësë me shpëtaku të shëndoshit me fëmitë për ndryshe, aty të një virusit dhe që shumë. Është përëndësi që është pas të ptisë dhe ushqimit për cilat do të flasim pas i ti në kuadrojme dhe telefonuosit që po presin. Alo, mirë mëngjesi? Alo? Po? Cila është pyetja ju, a ju lutëm? Pani, gjesa me pyte porin. Po? Gjesa me pyte, a i po me quhën, dhe se amë është një të një ekipo, gjesa me pyte, antibiotikët, a janë shumë të rëzikshëm apo jo? Se sa të biqojnë, biqojnë antibiotika pjoqit? Unë nuk arrita me e kuptu mirë pyqen.
A mundesh pak me zë më të lartë flasësh, lutem, se s'mritëm me e kuptu mirë. Deshta me pyet mjeki. Po? Mija kur po është pa qefë, se që e nëse mjeki. A marë pashu që a ka krepa t'i shka fjallën e parvish antibiotika për mush. E përdu me dit, a janë të rëzikshëm që t'atë antibiotikat për shmi? Antibiotikat. Po, keni të drejt në pyjtje me vend e keni bon, se edhe na kem në punën tonë përdeqme kemi qëto probleme, vjenë për indi e thotë, doktor thotë, bon shka du është antibiotik mu si shkruj. Edhe që thjesht që ashtu thotë. Por, ta është problemi është ma i thellë, do më honë, fëmija nuk do të me usmu, fëmija do të me orë me ku mu të mjeku, jo me vënu, dhaj tani pa tjetër të mjeku është i obligu, i detyru, me dhonë, jep antibiotik, por njerë do të me bo do analiza, me arsetu që atë antibiotik që pe jep. Në më thonë, shka të dhonë është antibiotik nuk është mirë, nuk është mirë me dhonë, se bojnë domë, edhe ta, substanca kimike janë, por nëse arsetuhet, me laborator, arsetuhet që do të me dhonë, a i do të me krysa, së mundet me shëru ndryshe. Nuk mundet me ndryshe. Po. Dhe më thonë, njësat sistematike të mjeku janë të obligueshme, sidomos për fëmit. Edhe malirë kushtojnë, edhe për shëshnin, shumë malirë. Okej, inkuadrojmë tjetërin telefonus, alo? Mirë më ngjesin. Mirë më ngjesin. Pare, përshëndet e doktor Nejin. Është doktor shumë i mirë, dhe një kojshike, Andrejena Sahite, edhe desha me pyte qika është pacient e regull të doktorit, veç sa është për që të shkros i ka krejt vakcinat, a ka të shka ekstra mjetë. Për virus? Për frusin, që është epidemitës. Po, për frusin. Nëse e ka morë vakcinën e frusin, isha Allah e ka morë mirë, o dhonë mirë vakcina, teknikisht të shkry mirë, o bartë teknikisht mirë këto, edhe dhonë teknikisht mirë, s'ki shka tutësh. Nuk e qka me u shqetëso. Jo, s'ki shka shqetëso, se është obligu me më mbrojtë, për qatë pun i për. Po. Inkuadrojmë tjetër në telefonosë në qofëse i kemi, alo? Alo, mirë më ngjesin. Mirë më ngjesin. A me mirë buni pyke, e ku mërë vaksinën para një o dite, e ta shumë dikën, ku më dhemë krahi? Pas një op, reagentët. Munët me dhimët një ditë, dy ditë, por një avë, vetëm të këmëvarë të këmëkishtë. A mund të këtë rëndit pas një avë? Jo, jo. Fyti? Jo. Edhe kajtë trupi për më dhemë? Jo, munët me konë kajtë jetër sen, se vakcina nuk të mbronë për kajtë smundjeve. Nuk mbronë, aja mbronë për 5 smundjeve që i për që kjo, i për virus influenza dhe qëto 5 smundjeve për i për, edhe nuk mëronë për kejtë smundjeve. Ska vakcina, do kërë s'ka dole asë vakcina që mëronë për gjithë shkafit. Do me thënë, duhet të... Mëronë specifike, mëronë të specifike është. Duhet të këshiloni me mjekun. Të mjeku me shku, po, më këshilë. Nuk është faj i vakcinës, për këto simptoma që ju po prezentoni. Ja, qëfartë. Presim tjetërin telefonuosin që pëse kemi? Alo? Okej, po flasim për mënyrën e pastërtisë. Kjo ndihmon shumë në evitimin e virusëve, doktor. Ashtu e vërtet është. Ta është në edhe një institucion është në Cure, edhe në Cirdhës, edhe të kanë punë, ku ka punë me kolektivitet në atë kuptimi ku ka qarkullim të madhë. Gjithmonë dhëtë pasërtia dhëtë më konë shumë më madhë, se atje ku nuk ka, ajo është ditur. Edhe, sidomos në shkolla, nëmëhon, hapsinat janë krejtë ato që diktojnë, plus pastërtia, vendosja këtyne pëdjumeve, karigave, mundën bankave, larkë më konë një një tjetërit. Plus edhe edukata kështu e përgjithshme në kuptimin që mësë më afru nga të edhe në zonë sa të më eduku, mësë më afru nga të një shu që të më folë, si të mësë gjinia femnore, ato kanë putën e folën, për mu, në ashtë ta mu është e ime. Por, me pas kujdes, dhe më thonë, musë më afu në gratë. Në përpara të shenë angles, të asë përdore së të folje, dhe në... Po, e nuk është se kemi shumë... Në ngry ki marmi të gjithë. Kemi shumë vendia në këtë drejtim. Okej, po, gjithësi, ndoshta një kujdes më i tepër në shtëpi të ana, në raport me fëmijët, apo dhe të moshuarit, do të ndihmot, ja? Këtë edukimi është... Edukimi, të na kujtojmë që fëmijën nuk mujna me dashtë na fëmijën, unë po flasë si pediatër të ma shumë, fëmijën nuk mujna na me dashtë nëse se mormi me qafe, me
me truse, me puthe, të na unë, a, këshumë gabim është, shumë gabim. Fëmijë së 30 cm nuk bënë me afru nga të. Më unë është me e marë fëmijën me e këthy kështu për para, mëse pas direkt në gojë. Se nëse i folmi direkt në gojë, me miliarda në stërpika qesim. Dhe ato stërpika i futën në synë, në hundë ose në gojë dhe shkaktojnë infekcion. Na e bojmë me vedia, po. Ta kemi parasysh edhe këtë, ta marim si këshilë, shumë të rëndësishme. Alo, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Po, zonë, cila është pyetja juaj? Po, deshta me pyë doktorin, vajza jam i ka për momentin në 27 muaj. Po, kërë i ka pas 9 muaj, ka fitu bën hit. Edhe e kom pas të mpej, dhe më thonë, spitalu trajnu mirë. Po, në ndryshimin e kohës, vajza fillën me mundiqë, me thonë, shumë një ngërhamë, dhe të t'ja përdojnë halimin. Deshta me pyë doktorin, a ka diçka për mos të përdojnë halimin, po me t'i kalu. Mos të përdojnë halimin. Oke? Të është, ka mundësi në liber shkru, për edhe në praktikë është vërtetu që qëta fëmijit me bronhit obstruktiv, në i thujmë. Ajo është një fazë kaluse, kur thuhet që nëse mërënda 3 vite, po e juve moshën 3 vjeqare pas ka posë. Ata zakonisht kanë prej fillimit kanë probleme, ose gjatë lindjes probleme, ose në mësë me hinë ndaj, por më rëndësi, dhe më thonë, ata janë, kanë probleme me mushkni, dhe ata fëmi duhet me posë, dhe më thonë, hapsinat edhe në vlazh me pas lakshti, ambi, dhoma kërën, të mjaftushme, me pas pastërti shumë, mëse pas tepihat të leshtë, mëse pas veshjet të leshtë as sintetik, vetëm pa mukta, vizitat e rregullat e mjeku, edhe nëse smuhot ma shumë se 6 mrenda një viti, a i fmi, do më thonë mrenda 3 viteve i bjem, bi 18 qashtu, atëhere a i fmi ka shumë shonsa me marë një bronhit kronik obstruktiv, në i thujmë. Por, në më thonë, më smu edhe në tarmën për mushnive edhe dikur vojnë me marë edhe më zhvillu edhe astma. Kurse, nëse kena kujdesi, rrim gati, me që ato pun për shaki, me shku të mjeku vizita ma shpeshta, thjeshtë shumë ma shpesh me shku ju, me atë fëmijë se sa këta që shkojnë që se kanë atë problem. Edhe me arritë që me nënda mas moshës 3 vjeqare, mëse pasaj problem, mëse pas nevoj me bajt pumpën, nëse e përdorë pumpën edhe ma mosës mas mosës 3 vjeqare, atëre mundët me pas probleme edhe në tarë më fëmija. O është koha pubertetit që edhe njerë mundët me të i kalu, po shtira to. Edhe problem është. Doni me pas kujdes 3 vitit e para. Ajo është në rëndësi shumë. Inkuadrojmë tjetërin telefonuës, alo? Mirë mëngjesi. E kam një fëmijë të motrës, e ka 9 muaj. Vaksinat e ka marrë të gjitha me rregull, po të fruset besoj që e ka marrën. Qa preferoni? Duhet me marrë. Kohën e ka tash, moshën një vjeqare i pët. Oke. Tjetër në telefonu si në kuadrojmë, alo? Oke. Doktor, me rëndësit shumë të madhe që ta përballojmë më lehtë virusin është ngritja e imunitetit. A mund të japim disa rekomandime për mënyrën e të ushqyrit? Është një nga segmentet me rëndësi ku bazë të ushqimit në cajt asaj që në banë ne konsumojmë mund të rrisim edhe imunitetin. Në përgjësi të këne ushqime është gatish mëndaj për shumicën e populatës po flasë tashti për këta që edhe smuhun ma shpesh. Ushqimi është shumë i një lojshëm, shumë i thjesht në atë kuptimit që 5-6 gjellëna përdorën edhe me që ato ushqimet mirën, s'kanë ndashtë edhe kushtë të njerëzit. Edhe aty është gjithmonë, do më thonë, diçka ka te për që merë me që ato ushqim, masë është i përafërsisht i një lojshëm, a shumë senet tjera i ka mangut. Si duhet, do të ushqimi du të korelim ditorë, do të me pasë, jo mujorë. Me minerale, me vitamina, me kalori, me krekto do të mu koordinu, po këtëna nuk bohen, po në kushtet tona, po flasë, pëmë përime me hongër, për ditë bile ka një mol, dy mol, një darë, që të prodhimet sezonale që vinë, shumë di bërë se ka atë edhe elementet të ndryshmet, si magnezium, kalcium, si të mësë këto të gjelbërta, të lemët të gjelbërta, edhe
ka njëherë me pas mundësi me bledhe, do pëmë tropikale, se kanë edhe ata do elemente që si kena na këtë pjesë, edhe ushqimi ma i ndryshëm, jo së kur deri tashtë, në tashtë varët kështë që shiko mundësit. Por ndoshta të pëmë dhe pirime, mund t'i kenë në trujezën e tyre dhe mos t'i evitojnë ato? Për ditë shmëri, është ajo është problem. Inkuadrojmë telefonuazën e radhës. Alo, mirë mëngjesi. Alo? Mirë mëngjesi. Po, cile është pyetja juaj në qofë se veç keni për... Pyetja një me për fëminjen, ajo është 25 vjetë. Po? Ajo është distrofi muskulore, a guzoj një adhonë, a zguzoj? Distrofi muskulore? Po. Edhe a guzon qëfarë se nuk... A guzoj një adhonë vaksine për vaksin. Grepa jo. Distrofi muskulore. A guzon të vaksinohet? Duhet me u konsultu, nuk... Duhet me u konsultu dhe me verifiku mjeku të cilën e për cilë gjendjen me siguri. Nuk muj me e thonë pa e po pacientin. Në princip nuk duhet me pas, por këndër indikacione, ama nuk isha thonë me e thonë pa u konsultu. Pa u konsultu, në regu. Në qofë se kemi indikën tjetër, do t'inkuadrojmë, alo? Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Ju përshëndes ty dhe doktorin, dhe shta më ju pytë për vajzën time, e kam 3 vjetë dhe ka bronhit kronik. Këm pas problem shumë më konë me tonë 7 hemë spital, edhe ta shpërdorë bebi inhaler, kësi rinosol spray, edhe zespira. A janë damë shme po du me pytë doktorin a... Po jëm, shifë, kjo respira, është ilaci që tashti, duhon është 2-3 vite nështa që ka dalë këtu të nën trek, për para ka qenë një tjetër i firmës Glaxo, aje është serotide, okon. Ky tashti është prej ilaceve që është mas pak i domshën, dikon është 0-1%, duhon është shumë është ilaci mirë, vazhdo me tonë se tashti aje është, këtu të nën trek nuk ka matë mirë se aje, trek nuk ka. Okon serotide nëse e gjenë, aje është një firma angleze është e fort, Glaxo, por nëse nuk e gjenë ato, që to e ki respirën, s'ki qka bërë. Po, kjo është ma pak i dëmshme se gjithë tjertë, qashtë. A mund të flasim pak për mjekimin e në rastet gripit, si që përmendëm gripit, cili mund tjetë prezent të ashtë të këne. Në qovë se nuk mjekohet si duhet, atëherë cilat janë problemet që mund shkaktohen, dhe sa duhet kemi kujdes në marrën e terapisë? Qëllimi jënë është preventiva. Në mëronë qëllimi i mjekësisë, është preventiva. Qëka do me thonë? Do me thonë, vazhë sezona e gripit me pas kujdes, po e rrëku gripi, atërë me njerë më lajmëru të mjeku se a i zhvillohet më rënda natës, nuk bon me pritë, nuk bon me pritë. Tashti, kur djenë të mjeku, mjeku ka me dhonë këshila. Për zonë, sukur të unë me orë, ka me dhonë për temperaturë, do me thonë se ka me pas temperaturë, për dhimbje, langje me pi ma shumë, qatë kolën, e thotë, me janë ndalë, pak me ndimu me ndalë kolën, edhe për nesër, mësme veshë trash, se ka mu djersit, nuk banë si djersit e të humë krypna, ato nuk i fitonë, që që langëgje do të me pipë njëftë, mësme veshë trash, edhe të nesër prapë mu lajmëru në kontrolë, se do të me për cilë trash, nëse për para që të sekëm që ka njerë që jenë me imunitet më dëptë, ose kanë dë një smundje obstruktive që atëherë viruset jenë shumë ma virulent, shumë ma tashpër të ata që ka me probleme me moshni, përshkak se moshnit e tyne jenë pak ma të langshme, edhe ata kanë një ambjent shumë të mirë për më zhvillu. Sa ma shumë që rriti temperatura, ata hala ma shumë shumohen. Kështu që nuk do të me javbon atë loksa tyne që me javrip temperaturë, që ata më shumë ma shumë, po do të me zbri temperaturë, me pilonjë, më sonve e shtrash, edhe të mjeku ndoj ndezje, do mëhon mësë komplikimet me ju i komplikimet që ishka këton virusi, si do mësë kjo i gripit, se është ma e rëndë. Po, doktor, tash kanë qëra temperaturat e ndoshta shmisa në anave hesitojnë me nëzjeri fmit jashtë nga shtëpia, ndoshta edhe të moshuarit përtojnë të dalin jashtë për shkak temperaturave. Sa ka rëndësi kjo që të bëjmë një preventiv dhe të mësë të atakojmë me gripin, dhe që pa rekomandojnë ju? Na rekomandojmë, do mëhon, takime matë pakta me miqë. Me meq, takime matë pakta, dhe më thonë me ikë, ku të lajmërot gripi, me ikë kontakteve,
edhe mos me ndajt në hapsina në atë mbyllëna. Me ndajt, jashtë s'ka lidi, po takime mos me bo. Se nëse takohen, ata mirën ngrykt, sërë ta që shkete, për shëndetjet që shkena të zakonshme edhe... Por qëndrimin ajer të pasër gjithë sësis të zduhet të nashkaluar? Ko? Qëndrimin ajer të pasër? Po, jo, shfarë. Në natyrë. Oke, në kuadrën telefonuosin tjetër, alo, s'ka lidi në natyrë. Natyrë, ambentet të mbyllë. Doktorën e për shëndet. Po, zëndri? Nuk mund të flasësh edhe një herë pak më qartë, më zë pak më të lartë se patëm probleme me këtë linjë. Ju vë të jeshov në kalla me folë, po unë sa me folë, hitë, qa që më ka shtirë zonë, se. A për të zënin? Po. Edhe, pe djetë mas drejke të shka jam smut, ma shkot më vëndë të trupi, e pronë të ne pita një kokër, si ishë në pluna, okej, që shlidzojnë e ta. Po. Edhe pita të asishne, edhe rosh me fjetë, tani jam njështë që kanë tret njotës, mo, kanë tret njotës të këvërë që vëllë pasru vërë jasës, më bona ujë këjtë. Po ta është apet që se qëtë këjtë trupë në këjtë më manë. Oke. Edhe më vanë mas këjtë, më të mëjmë, s'ko të shumë. Shëf, e këptova, e këptova. Mundët se këtë edhe në literaturë shkru që, do më dhe ne e dim që smundjet ka dhe smundje katarale të organeve të rrugëve të frimarjes që jënë të ngjashme me gripin. Mundën me u përzi, por do të me shku të mjeku, aj me kontrolu, bon analiza edhe shef a është infekcion viral, apo është daj bakterial që ka shkaktu qatë infekcion. Ti detyrimisht do të me shku të mjeku për me, zotni, për me identifiku edhe me dhonë terapinë, për ndryshe vetë nuk mund të shpebo, se mundët më të komplikun gjendja. Doktora, mund të flasim pak edhe për kurat natyrore që mund të ndikojnë në ngritjen e imunitetit dhe ta luftojmë gripin. A ki ndo një këshil praktike që mund të najapesh në këto raste? Kanë me preparate në kanë mytë, me preparate për me rritë imunitetin, por unë kisha thonë që natyra është ilaçi më i mirë, natyra ushqimi shëndetsh. Edhe ushqimi korelum, që të trija. Pa pare. Pa pare. Doktor, unë të falenderoj në qofë se nuk e përshëtuar diçka tjetër në këtë drejtim, konsideroj që arritëm të bërë një rezime të asaj se qëfar mund të bëjmë në rast e kur atakojmë me gripin, cilat janë simptomet dhe kurat cilat mund të ndihmojnë në evitimin e kësaj smundje. Të falenderoj që ishit me neve në studio, sukses edhe punë të mbar juve. Mi të ndëruar ka që kishem edhe për temën e sotme në kuadrë të rubrikës Mjeku në studio. Ju falenderit gjithë juve që shëndruat me neve. Takohemi në javën që vinë. Gjithat mirat për ju, mirupafshim.